tradicionalisht rinjtë shqiptar kanë zgjedhur që natën e ndërimit të viteve ta kalojnë me familjet e tyre. Pas mesnatit të gjithë largohen duke zgjedhur klube të ndryshme në kryeqytet. Çmimet këtë vit kanë ndryshuar në krahasim me një vit më parë. Për të gjitha vajzat çmimi minimal është 50 euro hyrja në një klub nate, ndërsa për djemt shkon deri në 70 euro. Këto çmime janë vetëm për hyrjen në klubet e kryeqytetit, pasi për konsumin e pijeve, të rinj duhet paguajnë para ekstra. Menaxherët e klubeve më të frekuentuar në kryeqytet shprehin se çmimet nuk kanë ndryshuar në krahasim me një vit më parë. Sipas tyre, një tavoli normale shkon deri në 100.000 lekë të vjetra, pa llogaritur pagesën për hyrjen, deri në 500.000 lekë të vjetra në zonën e quajtur VIP. Atëherë çmimet për vajzat e djem janë njësoj. Tek tavolinat normale është 200.000 lekë tavolina të vjetra për fshirë dhe shishën dhe 15.000 lekë të vjetra hyrja për person, ndërsa tek VIP-i varrojnë në sajt të vendit ku është tavolina dhe fillojnë nga 500.000 lekë të vjetra. Atëherë çmimet janë sipas vendit, sepse kemi dhe pjesën e VIP-it edhe pjesën e sheshit ku ne i themi një pjesë të njerëzve që nuk duan të paguajnë më shumë. Atëherë ne kemi 50.000 lekë open bar, edhe VIP-i ka një çmim normalisht pak më të lartë, sepse shikojmë njerëzit, edhe është pak disi pak më lartë si çmim. Por këto çmime nuk i kanë ndalur të rinj që pas mesnate të rezervojnë në klubet e Tiranës. 100.000 lekë. Në krahasim me një vit më parë, ju duket më mirë apo më keq? Pak më mirë. Keni prenotuar? Po. Sa ju ka vajtur? 50.000 lekë. Nga të shkoni? Do dalim me shoqni. Keni prenotuar? Po. Në çfarë çmimi ju ka vajtur? Ka vajt, bëj si mirë. Sa? 100 euro. Dhe ju duket normale çmimet në krahasim me një vit më parë? Normal. Por ka dhe nga ata, për të cilët këto çmime janë të papërballueshme, ndaj edhe kanë preferuar që pas mesnatë të qëndrojnë në shtëpi. Po nuk e besojmë se do ta festojmë me familjen. Jo, s'është problemi këto çmimet, por besoj më mirë me familjen në shtëpi, pasi kam pasur eksperienca të këqija në kaluamën edhe prandaj. 31 vjetori konsiderohet si nata e duelive midis klubeve të kryeqytetit, pasi për të rritur numrin e rezervimeve, kanë kërkuar prezencën e këngëtarëve më të njohur të momentit si Flori Mumajesi, Elvana Gjata, Noizi, Dafina Ziqiri, Baba Stars, Ledri Vula e të tjerë, të cilët konsiderohen si këngëtarët më të paguar të momentit në vend.